alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Takohemi sot në emisionin ton të radhës si impact në muamin Gina Balla. Pas disa ditësh, më saktë në datën 12 nëntor, luhet një ndeshje midis ekipit ton kombëtar dhe ekipit kombëtar të Izraelit. Ka qenë pikërisht kjo ndeshje, kanë qenë disa insinuata të shërbimit sekret izraelit të Mossadit, ku në Shqipëri po përgatitet një atentat terrorist kundër këtij ekipi. Për këtë arsye, para dy ditësh më saktë, janë arrestuar në Shqipëri dhe në Kosovë disa persona me akuzën që ata po përgatisnin akte terroriste. Në fakt nuk është hera e parë që ndodhin të tilla akuza për muslimanët shqiptarë. Kemi një gjyq në proces që është në gjykatën e apelit aktualisht, ku janë dënuar persona të tillë që akuzohen për nxitje terroriste të akteve terroriste, tani na del përsëri një akuzë e re. Sa e vërtet do të jetë kjo akuzë, këtë do ta vërtetoj koha. Ju kujtojmë gjithashtu që edhe me rastin e vizitës së Papës në Shqipëri, vitin e kaluar, u bën më sakt 300 arrestime në Shqipëri për persona të dyshuar se mund të përgatisnin akte terroriste dhe më pas u lanë të lirë. Madje në Kosovë jam mbajtur një muaj në arrest imam edhe persona të tjerë musliman, po për të njëjtën arsye. Gjyqet politike dhe arrestimet politike po shtohen së shumti në një shtet që pretendon se është demokratik, që respekton të drejtat dhe liritë e njeriut. Për këtë situatë, ne sot kemi të ftuar nënën e njërit prej të arrestuarve, ku do të na tregoj ajo vetë për jetën dhe për djalin e saj, sa ishte ky person i dyshuar apo sa mund të akuzohet një person i tillë. Është një nën që vuan njësoj si të ishte nën e atyre të përndjekurve apo të persekutuarve politik në kohën e komunizmit. Dhe të përjetosh të njëjtat të ndjenja sot në një shtet demokratik nuk është diçka e thjeshtë. Me mua sot është Melita Petopapa. Ju falenderoj shumë që pranua të vini dhe të na tregoni eksperiencën tuaj. Faleminderit. Juve jeni mamaja e Bekim Protopapa. Nga mbiemri të gjithë bëjmë lidhje me personazhe të njohur të filmave. Ju jeni nga një familje intelektuale shqiptare, prej ardhja juaj. Keni një kontribut brez pas brezi, keni nxjerrje intelektual që kanë shërbyer këtij vendi me një shkëputje gjatë kohës së komunizmit, ku ju jeni përsekutuar dhe nuk keni lejuar të shkolloheni dhe të ndiqni jetën ashtu si të gjithë të tjerët. Tani në demokraci djali juaj është mjek, ka arritur të bëhet mjek, apo jo? Po. Më thoni diçka më tepër për të. Sa vjeç është djali juaj? Atëre, Bekimi është 30 vjeç. Ka mbaruar shkollën e mesme Çajupin me të gjitha dhjeta. Shkëlqyeshë në Tiranë? Po, në Tiranë. Ka lindur në Tiranë, kam mbaru shkollën e mesme ke Çajupi me të gjitha dhjeta. Konkuroi, se atër në atë kohë ishte me konkurim shkolla e lartë, konkuroi për mjekësi dhe bëri 6 vjetë mjekësi dhe mbaroi shkëlqyeshëm. Është një djali qetë, i urtë, pasi mbaroi shkollën e lartë, se nuk të emronin diku, do më thënë do të gjesh vetë punën. Po. Edhe pasi mbaroi mjekësinë, do më thënë, gjeti vetë një dy vënde në Tiranë, edhe kur shkoj ke këto vëndet e punës, do më thënë për të filluar punë, i thanë, iq mjekrën që të marim, se na i plotëson të gjitha kushtet e tjera. Në qëfar viti kë? Para 5 vjetësh. Para 5 vjetësh. Po. Në një kohë që ne kishim një ligj kundër diskriminimit, vetëm për arsye që mbante mjekër. Dhe mjekër nuk e kanë marrë në punë këtu në Tiranë. Edhe atëherë Bekimi gjeti vetë, duke kërkuar gati dhe në gjithë Shqipërinë, edhe gjeti një vend në Reç, e pranoi deri atje të shkonte sepse do punonte, ishte familjar, se ndërkohë që ishte në shkollë në mjekësi u fejua, u martua me një vajzë që e kishte në klasë për mjekësi dhe që ishte besimtare dhe ajo. Si Bekimi. Prej sa vitesh është besimtar musliman Bekimi? Bekimi është që në vit 3 gjimnaz. Që ai fali e rregullisht në një nga xhamitë e Tiranës? Po, që në vit 3 gjimnaz, Bekimi është falur ke në xhami. Po.
Në një nga xhamit kryesor të Tiranës. Në një nga xhamit kryesor të Tiranës. As pak e akuzuar për xhami të pavarur apo. Shumë mirë. Është falur ke xhami 100 vit tretë që filloi të falet, pse s'ka rëndsi. Ke xhami e Xhurës sepse ne kemi shtëpinë në Allias, po shkollës bashkuar. Po. Edhe nga Çajupi shkonte ke Xhura, vinte në shtëpi. Po, është një xhami edhe po, unë shkoj shpesh aty, po, goxha e njohur. Po, edhe shumë të mirë janë të gjithë, edhe unë shkoj, domethënë. Po. Tani. Madje ka një qendër kulturore ngjitur ku zhvillohen kurse dhe aktivitete të tjera, unë kam punuar dikur aty. Edhe domethënë kur mbaroi unë u martua kur ishte në shkollë, u bë me një vajzë, kështu që u detyrua atje ku gjeti punë, domethënë në Reç, të Malcisë Madhe. Filloi punë atje dhe prej 5 vjetësh është mjek i përgjithshëm në aty ka një në Shkodër, domethënë, në krahinë 5 fshatra në që mbulon si që i mbulon si mjek i përgjithshëm, mjek familje. Gjatë këtyre 5 viteve që ai ushtron profesionin e mjekut atje, a ka patur ai ndonjë problem me banorët? Absolutisht, Bekimi është mjek prej 5 vjetësh dhe ati janë banor katolik, musliman dhe Bekimin e duan jashtë mase. Mos harron që në Shkodër kjo ndasia fetare është shumë e theksuar dhe nëse do të kishte diçka ndër sjellje problematike nga ana Bekimi ata të parë do kishin reaguar dhe nuk do ta pranonin. Për këtë jam shumë e bindur, për këtë jam shumë e sigurt që sepse më kanë takuar, më kanë falendëruar që çfarë djali ke, domethënë më ka rastisur, edhe nga të tjerë domethënë që kam dëgjuar dhe Bekimi vet më thoshte që më tregonte sa njerëz të mirë që janë, edhe sa më duan, e si më presin në shtëpitë e tyre. Domethënë pra djali juaj më duket një çudi që thonë është si quhet? Akuzuar. Është akuzuar për nxitje urrejtje për tani urrejtje fetare. Kur ai kur e mësuat këtë lajm, çfarë ndjet? Si u ndjet juve? U traumatizuat, u shokuat? Unë u shokova se nuk ka mundësi një njeri si Bekimi, që është burim kulture, burim inteligjence, burim zgjuarësie, burim humanizmi. Ai njeri vetëm ta shofësh në sy të jep atë humanizmin. Ju më thatë që ai bënte disa kilometra? Po, Bekimi nga jeton në Shkodër, ka tre vajza të vogla, njërën 8 vjeç, njërën 5 dhe tjetrën 2. Domethënë tre vajza të vogla. Edhe për të mbajtur familjen shkonte bënte çdo ditë 80 kilometra nga Shkodra në Reç. Edhe aty në Reç kishte gjithsej 5 fshatra në ngarkim dhe shkonte i binte domethënë ku kishte që e kërkonin urgjenca gjëra. Mendo ato janë male dhe ai shkonte në këmbë, në shi, balt. Ka bërë sakrifica të jashtëzakonshme tani për punën e vet, po që njëri që është gjendur njerëzve. Është një njëri me zemër. Është një njëri shumë uman. Shumë uman. Edhe nuk ka mundësi kur që të Bekimin të mendosh të akuzosh. Jo më të akuzosh. Tani, nga sa ju po thoni, muslimanët shqiptar po duhet të tashmë të kemë frikë ku falen, me kë flasin, kë përshëndesin, sepse ky shtet arresto ka papritur në një ditë të bukur, pavarësisht se kush je. Se kush je ti. Pavarësisht se ti je njëri pa lidhje fare. Pra, siç e shikoni, Bekimi nuk është një imam, nuk është një person që predikon, edhe nëpërmjet predikimeve të tij ndoshta nxit urrejtja apo ka kryer shkelje të ligjit. Ai është thjesht një mjet që nëna e tij po e demonstron se si ai e ushtron detyrën me përkushtim edhe me përgjegjshmëri të lartë. Dhe falet në xhamin në Shkodër? Po. Shkon dhe falet regullisht. Po, regullisht. Pra një person që kryen profesionin e tij dhe shkon dhe njëkohësisht falet, që është edhe kjo një drejtë legjitime çdo njeriu. Çdo njeriu mund të falet edhe, çdo njeriu mund të shkojë në xhami. Po sepse ai është një besimtar, beson me shpirt as për të dukur, as hipokrit. Ai është një besimtar. Veç për jetës së tij private, ka jetën profesionale, që punon, ushqen mban familjen, ka jetën private, ka dhe besimin.
Që është normal, është e drejtë një rrugë fundja që ta ushtroj dhe ta praktikoj besimin. Ai e ndjen me shpirt pa beson. Po kjo nuk është edhe shkelje e ligjit, ëh, që të falesh apo të ushtrosh. Tani po na duhet vetja si në komunizëm. Po. Duhet falemi fshehta. Jemi përsekutuar si familje në komunizëm, tani përsekutohemi në demokraci prej besimit. Mhm. Janë gjëra shumë të papranueshme. Të mendosh që djali im akuzohet për terrorizëm, unë vetëm këtë, unë, që të them, sakrifikoj jetën time, jap jetën, edhe këtë nuk e pranoj. Do më thënë, jam gati, jap jetën time duke thënë që Bekimi nuk e ka menduar një gjithë të tilë, jo që ta bëj. Që ta ketë menduar, kur? Që ai njëri më thoshin komshiet tani, do më thënë, bas kësaj që ndodhi, sa dal nga dera që zbres, do më thënë, në shkallë ose në lagje, më takojnë dhe më thonë, më i Bekimit nuk i ndjeshin hapat kur ecste. Është një djali mrekullueshëm dhe e duan edhe në lagje këtu ku është rritur, të gjithë janë dramatizuar, jo vetëm unë, që jam nena. Pastaj ai është praktikant për shumë vite, është intelektual, nuk është një njeri që mund të ishte pre ndonjë manipulimi apo ndonjë shpëlarje truri, siç po e quajnë tani të grupin e muslimanëve. Më vjen shumë keq realisht për këtë situatë që ju ka ndodhur. Aktualisht ku ndodhet djali juaj? Është dhënë masa e arrestit? Po, është dhënë masa e arrestit. Edhe ndodhet, i kam vendosur që do t'jetë arrest në burg apo jo. Po. Juve ju kanë lënë të takoni? Jo. Nuk ju lënë të takoni. Ju thonë arsyem se? Sepse ju jeni familjarët dhe keni të drejtë që të takoni. Janë takuar ditën e parë në mëngjes, që më dha ato sendet personale, edhe tani absolutisht jo. Ju kanë komunikuar arsyem se ju nuk lejoni të takoni djalin tuaj? Jo, jo. Ta shikoni nëse ajo është mirë, është dhunuar nga policia apo jo? Ju nuk dini nëse në momentin e arrestimit e kanë dhunuar, e kanë rrahur, e kanë goditur, apo? Jo, jo, unë nuk kam folur me djalin, vetëm më ka thënë mos u mërzit, rrije qetë. Po, në fakt nga biseda me miq të arrestuarve të tjerë, kemi të dhëna që një prej tyre është edhe dhunuar me, ata kanë vajtur t'i arrestojnë me mjete, me armë policia edhe i kanë qënë me armë Kalashnikov edhe me bajoneta i kanë marë si kur t'ishën kriminel ordiner. Aktet të tila policia nuk i bë me kriminelet real kur i kap dhe i arreston, një më me disa njërës që po të pysësh edhe t'u lumtosh për jetën e tyre të më parshme, qëfar bënin, kush janë, i shikon që ata janë nga njerëzit më qytetarë, më të rregullt dhe më civilët në Shqipëri, ndoshta edhe shembull për gjithë të tjerët, dhe pikërisht këta persona vendosen në shenjestrën e akuzave të tila. Për këtë nuk e di. Keni besim ke drejtësia? Mendoni se drejtësia do të vi për djalin tuaj, do ta lëmë të lirë? Pa tjetër, drejtësia duhet pa tjetër të shofi shumë mirë këtë punë. Duhet të shofi, duhet të njohi, do më thënë, kush është Bekimi, edhe nuk duhet në asë një mënyrë të vëri këto, të mendoj këto akuza. Në asë një mënyrë. Se Bekimi është një baba me tre vajza të vogla, si s'ka baba me tre vajza të vogla, të mendoj për gjërat të tila, jo t'i bëj, po të mendoj. Nuk ka një mjek, do më thënë, human, ashtë më te për Bekimi që ishte edhe njeri vetë human nga shpirti, që të mund, unë po them... Të perceptoj aktet të tila dhe... Ta japë me gjithë shpirë, do më thënë, garancin, edhe me jetën time, do më thënë, që e garantoj që Bekimi as i ka shku në mënd në njerë, për gjërat të tila, jo më të ili. Shku që duhet shumë kujdes se me marë më qafë njerëzit. Vetëm se beson dhe pse mban mjekër. Gjithë kjo e kanë djekur. Pse mban mjekër, pse mban mjekër. Jeni praktikante vetë? Juve? Unë po. Falë është më të më? Po. Do më thënë, ka filluar me u falë. Ka filluar se tani vetëm besimit në Zot nga kanë gjerë. Po t'ishtaj që radikal Bekimi dhe kështë detyruar juve të faleshin me zorë. Absolutisht, as për veshje, as për falje, as për... Po të kishtet të njithin ideologi i besimi. Po,
është dëshira ime si nën të falem. Domethënë kam filluar nga pak, nga një vakt, jo se shumë rregullisht, po kam filluar sepse është dëshira ime përderisa fëmia im beson. Edhe unë u bët kurioze dhe keni mësuar diçka. Absolutisht, jo se më ka thënë bekimi, domethënë më detyroi. Ai është një baba i shkëlqyer, është një familjar i shkëlqyer. Me vajzat gjithkohon në mëngjes kur del për punë, më merr në telefon si e sot. Në darkë kur vë vajzat për të fjetur, do marrin telefon që të më thonë vjershat, vajzat e prallat. Domethënë që flas me vajzat e tij, i çon çdo natë në gjumë. Për tjetër, është një bashkëshort i shkëlqyer, të dy me të shoqen punët e shtëpisë, pazarit, gjithë ato dy bashk. Asnjëherë nuk e lë vetëm. Një njerëz ka shumë punë. Është një bashkëshort i shkëlqyer. Është një baba i shkëlqyer, është një familjar i shkëlqyer. Bekimi ka të gjitha gjërat të shkëlqyera. Edhe të kishit rastin të bisedonit vetëm 5 minuta me Bekimin, e njef se çfarë zgjuarësie, çfarë kulturë, çfarë njeriu është. Ndoshta, domethënë, nuk jam unë në atë rang. Ju duhet jeni krenare dhe më vjen mirë që jeni krenare. Unë jam shumë krenare, shumë. Më vjen mirë për këtë se jeni një nën që mezi keni rritur fëmijët tuaj, më thatë që bashortin e keni humbur shumë herët, edhe keni sakrifikuar për ti... E kam rritur jetim Bekimin, edhe i... Nuk më ka kthyer njëherë fjalën, njëherë s'më ka thënë jo. Që i vogël, është rrit, do me thënë, jetim, me sakrifica, edhe... Të persekutuar nga ana tjetër. Po. Edhe shqyqyr, arritët në një kohë që ju të kishët një talë me më të mirë, tani bje një pre, një persekutim një të ri. Këtë nuk do të mendoja kur një jetë. Më vjen shumë keq për këtë që ka ndodhur dhe uroj që të ndodhë të paktën si në rastin e vizitës së papës ku ata që u arrestuan u liruan fill pasi vizita mbaroi. Kemi edhe dy ditë na ndaj në ndeshje. Urojmë që gjithçka të mbaroj edhe të mbyllet me kaq. Lumt goja. Unë ju falenderoj që ishit me neve sot edhe ndat këtë hall tuaj ta quajmë të ri për juve dhe të çuditshëm dhe urojmë që të keni një zgjidhje sa më optimale dhe sa më të mirë për djalin tuaj. Faleminderit edhe juve për intervistën. Ishte kjo pra nëna e Bekim Protopapa, njërit prej të arrestuarve që është arrestuar para pak ditësh në qytetin e Shkodrës. Urojmë që kjo situatë të marrë fund në mënyrën më të drejtë të mundshme dhe gjykata shqiptare, prokuroria të bëjnë detyrën e tyre ligjore dhe jo të varur dhe siç bën edhe në gjyqet e tjera të urdhëruar nga ambasada të huaja, apo në këtë rast një proces i nisur nga një shërbim i huaj sekret, si që është shërbimi i Mosadit. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë takohemi në emisionet të tjera.